friends, welcome back and happy Sunday. Today it's Vlogmas Day 14 edhe December 14, kështu që pa humbur kohë po fillojmë edhe një video tjetër. Way, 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 today edhe it's four Advent candle, last Advent candle, edhe kështu që po e përfundojmë edhe advente për të hyrë pastaj te festat e mëdha. Unë po du me dal tani, edhe pse është e Sunday, maybe I want to pay me ble atë Himalaya Salt Lamp, dhe të shohim apo e marrim apo jo. Today do ta dhezim edhe adventin edhe do ta largojmë Santa Lucia. E kemi akoma këtu Santa Lucia edhe që e kemi festu dje, yesterday, kështu që po bëjmë gati, po pe hapi mas pari advent calendar, advent chocolate edhe të shohim. Ja ku jemi 14 ditë së bashku, Vlogmas Day 14, December Day 14, s'na kam mbetë edhe shumë ditë 24-ta, 2, 4, 5, 6, 7, 8, edhe 10 days na ka mbetur kështu që ja ku është 14. Okay, ja ku e kemi edhe Advent chocolate, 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 që ta s'po di a me qitën në muri, du me provu edhe me marrë me qitën në muri qatje. Unë nuk e qes më, atje tek qështu day 14, day 14, apo qeni që kjo 13, 24, 5, oh, 14 është kjo, prit, është kjo, 14, 14, ju. Është edhe që kjo, se he? Ui, Baba Dimri! Santa Claus! Yeah! Mina vesa. Çka ke kjo ora tjetër? Uuuu, që ku është? City. Uuuu, Red tree. Që? Ooh, wow. Qërë që sa e bukur. Shika se sa e bukur. Ooh. Ha? O bre. Ooh. Ja ku jemi, me dalë me shetit. O, e po tani jemi edhe një, te një urë tjetër. Ty të tregoj tash përsëri. Lumin. Te një urë tjetër. Okej. Shiko. Te një rrugë. Wow. Ooh. Shiko, shiko sa banesat këtu. Edhe uji. Ooh. Sa bukur. Banesat. Qyteti sa koha e mirë edhe sa. Sa interesant që kjo. Ooh. Qëri Easy. Okej, ja ku jemi tani këtu edhe e mora qibritin edhe today e kemi, më duket, third advent calendar, po edhe do t'i ndezim dritat. Kështu që tani do t'i ndezim disa qirinj edhe do ta bëjmë sot ma ndryshe. Po ju tregoj. Ok, ja ku jemi këtu, sot du me dhez për third advent calendar këtë qiriun këtu. Mo. Ok, ja ku e kemi qiriun këtu. Ok, do ta ndez adventin këtu që e kemi. Tani, ja ku e kemi dhezën adventet. Do ta ndez adventin këtu. Mo. Okej, ja ku e kemi edhe këtë advent këtu. Por, unë e kam marrën nga manastiri i Zvërnecit një qirin këtu. Shiko, veç mu ka thy. Unë nuk e di që kjo qëtu a bën, a nuk bën, është, por, unë du me ndez today edhe këtë qiriun këtu. Ua, ja ku e kemi edhe këtë qiriun të cilën e kemi ndez. Oj, dhe ja ku është. O advent, o advent, veni vieni tu. O advent, o advent, veni vieni tu. Ua, dua t'ja bëj kështu. O advent, o advent, vieni, vieni tu. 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 Dhe një do ta ndezim. O advent, o advent, vieni, vieni tu. O advent, o advent, vieni, vieni tu. Sa bukur po duket qiriu kështu. Dhe fantastike. Ma të mira shumë. Jemi në 5 minutat e fundit. Lucas Perri e ndjekur nga Igor Thiago, shumë pak kontakte me topin sot. Shënuesi më i mirë i skuadrës së Brentford. Ti takon Rahoveci të shpëtoi. Wow. Kapiteni. Ja ku jam këtu. Edhe jam duke shiku filma. Edhe është gati ora 1. Pas ka këtu. Me pi pak uj, me përfundu qëtë video edhe sot për 14. I këm sot në ditën për me marrën lampën e kripës me Himalajeve, po ishin shit që të gjitha. Kështu që nëse mbrenda javës fund kësaj jave që vjen, nëse shkojmë diçka në kapital, atje nëse ka, do ta marr. Jo, jo, nuk ka. Kështu që përfundojmë edhe qëtë video jam me batanijen time edhe kështu. Ua, të shohim. Të shohim, të shohim, të shohim. Kam dhezë edhe qiriun që të, edhe kështu të është edhe dritat. Me të s'po pres mi, po, mi këqit këtu të Valentine's Day, me këqysh që shpo po. Bam! Kështu të pra. Okej, kjo pra është edhe tëra sa i përket edhe kësaj video që kemi përgatitur për sot. Gjithë ju që pëlqeni video mia, bëni like edhe bëni subscribe për pa të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you tomorrow me 15, Vlogmas Day 15.